Megan ke më e mikë skalën që ndi Megan. Si një gazetare që mbulonte çështjet e shëndetit e të tjera problematika që lidhen me gratë dhe si nën që po rrit tashmë 4 fëmijë në mërgim në Pakistan, Azita Nazimi e di se çfarë lajmesh janë të rëndësishme për gratë afgane. Për 15 vjet ajo punoi për stacione si Tolo TV, Jak TV dhe Radio Begum. Po kur talibanët hynë në Kabul në gusht të vitit 2021, Azitës dhe kolegeve të saj gra ju tha të shkonin në shtëpi. Ajo kujton atë çka humbi kur talibanët morën pushtetin. Tamam khabro ya hayra ke mardum Afghanistan. Të gjitha ëndrat dhe shpresat tona. Arritjet që kanë shënuar gratë në 20 vitet e fundit dhe arritjet kryesore të vendit si republik. Lirin e fjalës dhe të shtypit. Rreth 6 javë pas rënies Kabulit, Azita Nazimi u bashkua një grupi që protestonte kundër rregullave të vendosura ndaj grave. Ne donim të ngrinim zërin për të fituar lirit tona, por askush nuk na dëgjoi. Zërat tanë u heshtën. Kjo ishte arsyeja pse u larguam nga Afganistani. Ardhja në pushtet e talibanëve u shoqëruan me pasoja të rënda për median afgane, thot Rebecca Vincent, përfaqësuese e një prej organizatave ndërkombëtare që mbrojnë lirinë e shtypit, reporter pa kufi. The numbers of working journalists have numri gazetarëve që punojnë në shulu në mënyrë drastike për të dyja gjinit, por më shumë ka prekur gratë. Prej këti viti në 11 prej 34 provincave në Afganistan nuk ka fare gazetare gra. Dhe nga 2700 gra gazetare që numëroheshin përpara se pushtetin ta merrin talibanët, rreth 600 prej tyre vazhdojnë ndë punën, thot zonja Vincent. Women are largely absent now in aktualisht grat mungojnë në masë të madhe, jo vetëm në rolin e gazetareve, por edhe si subjekte të vet kronikave. Kemi vënë re kufizimin e rritje nga talibanët, jo vetëm për atë se kush mund t'i prezantoj lajme dhe në çfarë mënyre, por kë duhet intervistoj dhe kush duhet t'jeti pranishëm në transmitime televizive. Zvoglimi hapësirës për gazetaret gra pasuron realitetin e grave afgane në përgjithësi. Në nësundimin taliban, grave u është mohuar e drejta për arsim, si dhe shpesh që të punojnë. Po kështu undalojt u thtojnë nëse nuk shoqërojnë nga një afër mashkull. Në javët e fundit, mediat lokale njoftuan se farmacit ishin urdhruar të ndalonin qasjen të kontraceptivët, një pretendim që talibanët e hodhën poshtë. Si një gazetare që ka mbuluar çështje që lidhen me shëndetin e grave, Azita Nazimi ndihet e shqetësuar. Nëse do të mundja ose do të më lejohej, do të përqendrohesha tek çështjet e grave, veçanërisht tek shëndeti dhe fuqizimi i tyre në çështjet që lidhen me sektorin social dhe ekonomik. Fatkeqësisht asnjë gazetar nuk lejohet të punojë për çështje të tilla. Në Afganistan ka ende media. Por sikur se thot përfaqësuesja e reporterëve pa kufi, mundësitë e gazetarëve të pavarur për të vazhduar punën, po përkeqësohen.